Vendosja nuk është parti që fal ose dhuron pozita është larta dhe natyrisht që s'ka qenë e mundur kjo. Pra Abdigjiku shpreson të kot sepse rrethonat nuk janë ato të përpashmet. Rrethonat janë të reja dhe lëvizja vetëvendose nuk e jep me asnjë kusht. Çfarë rrethonave janë të reja? Se kur thoni të reja, çfarë i bie? Lëvizja vetëvendose me asnjë kusht, nëse del partia por, edhe ka flisni për rezultatin i cili nuk ka qenë më herët, referuar partive të tjera, për shkak se lëvizja vetëvendosja edhe në gjetjet e kaluara e ka pas pak a shumë këtë rezultat. E ka pas me 48 deputet, po 42%. Tash i ka 57. Tash i ka 57, edhe nuk ka asnjë logjik t'ia jap pozitën kryesore të shtetit një partie tjetër. Pra më shumë pranon që të shkojnë zgjedhje të reja, sepse ta jap këtë pozitë. Pra unë mendoj që e kishte gabim, sepse të kërkosh shumë është me rrezik të metësh pa asgjë. Ishte mirë ta merrte, ishte pozitë e mirë presidenti, edhe do të merrte shumë pozita në qeveri, kështu që unë mendoj që e lëshoi një shans dhe pasoja e lëshimit të këtij shansi është edhe